Burri shkon punë, gruaja thot, unë jam nxonë, ti në finansat, ti në finansat, e ban çka don. Nuk në rregull gjës. Një herë e dyje, flet mali, flet rruga, flet shkallët ka të hysh në banesë folin. Sa je e re, shfrytëzo rastin dhe bën diçka për veti, për lishtën për trupin tonë, për jetën tonë. Jemi prej emisionit 05, dashtë me ta bo një pytja. Fal. Qa kishe bo, cili shkon profesioni jot, nëse ishe këty edhe një herë në ditë e sotit që shpishom rinin? Cili shkon një profesion që e kishe zgjedh? Allah ja gjës. Kur ke rini ma mirë, ka konë jeta s'ka më konë. E, na kemi jek plesht për veti. Që tashti, ma liri kur s'ka konë, as ka më konë. Nuk pritet gjë ma mirë. Veç ma keq, po nuk i një t'ja ditë kimetin, rinia nuk o t'ja ditë kimetin. As që di vleftë e nanës, as babës, as. Inshallah, hal Zoti këtë rini, inshallah e qënë, pa punu nuk ka gjës. Morën nuk është ka dush me punu. Ka dek me e marrja për pare, mo morën nuk ka. Puno, fito dhe më diçka, me arrit diçka. Ti do të me arrit diçka. Sot, kur ti bash 45 vjet, 50 vjet, ti s'ën arrit më kurgja. Sa je e re, shfrytëzo rastin dhe bën diçka për veti, për lishtën për trupin tonë, për jetën tonë. Kjo jetë është e shkurtë. Ju të rejat nuk jetoni për mi gjatë vjetë. Na jetojmë, 70, kemi jetu 70, 75, s'ka më 75, se këtë veshtaqkë. Këtë veshtaqkë, që tash është koha shumë e mirë për me ditë me shfrytëzu jetën me ditë me shfrytëzu. Që taj do të më konë shumë ekonomiste me shfrytëzu rastin tonë që je e re, me fitu diçka, me përfitu diçka, me pas diçka kur plakësh, që me pas diçka tonën. S'ka i mytë më në kërkan heq. Mës me nënë që ma baba, ma nona, ma vllavi, si qëlli se të martuat e kështu punën e vetë, detyrimin e vetë, se nuk ka krizë, këtë me punu, mund me punu. Këtë emrat po punojnë në për Viva, në për mini marketa, në për shiture, kjo mrekulli është. Nuk ka gjelezia se kur por, a, ku po punon femna filonit. Jo, që ta jo shumë mirë, shumë mirë. Një rrugë tonë në merë 400-500 euro, edhe që ajeroni që të gjështë, edhe i merë një 400-500. Mas ma me pagu një qero, një 200 a 5 jesin, 500-600. Ban diçka, më konë ekonomist, e që një kredit, e bën një banesë tonën. Te banesat, se banesa ka boll, kënë të maru boll shqyqërë. Me ditë veç me shfrytzu jetën me mujtë me shfrytzu një saat e para. Mos me prit fort, me fort çka dishte me fort, pse ndërprit. E pishohu ma që po ndodhin shumë raste rreth vrasjes që po ndodhin çiftet mes vete. A mendon që është arsyeja rreth palumturisë apo rreth xhelozisë që po ndodhin ditët e sotme? Vallahi pak xhelozia është. Pak e xhelozia dhe tradhtia është në to. Tradhtia në to. E pse po mendon që tradhtia? Tradhtia po mendoj gruaja për shembull, i ka dy tre fëmijë. E ka marrë e rifi, qysh e ka marrë, janë martu. Që tash si telefoni, burri shkon punë, gruaja thot, unë jam nxonë, ti në finansat, ti në finansat, e ban çka don. Nuk në rregull gjës. Një herë e dyje, flet mali, flet rruga, flet shkallët ka të hysh në banesë folin. A kupton? Shkon niku, po niku, po dikura bjen. Tani e kur ta ban mendja, kum hup jetën e 20 vjetë. Ose 30 ka dy fëmijë. Kjo e ka zonë kom, të thëmë rëshe. A ja ka me kup, ja ka me myt vetin, ja ka me myt ato. Edhe për çka? Për kur gjë. Edhe bashkëjetesa që po ndodhin, që nuk po martohen, po jetojnë bashka 3-4 vjet, masandej po ndahen. Po që kjo gjës nuk e mirë, pse ka gjetë një tjetër ma të mirë, po më rëshe. Se po du me folë sikur se unë i kam 74 vjetë, a kupton? Ti mund më konë qikën, qikën e kam 45 vjetë. E që to që po ndodhin, që shton, xhelozia po se po, po tradhtia është në pyetje. Vallaj tradhtia se kërkush, unë për veti, për shef njërin se myti, as nuk e rrehi. A ke po dikush që shkon e pe, rahia nuk është e amël, birra është e ithë, po e pe, se i pe dy birra që të cëvët edhe dy paradreke, dy mazdreke që flon non stop nuk menon qysh mja, qysh ta mytja, ose qysh ta shkeli, ose qysh ta tradhtoja, po më është. Pse a e din se ka një pishukve, se taj, këtu qyteti është i vogël. Që s'mirët vesh atë harroje. Harroje. Po. me ba, qëre e so, po, po ti zotni, vallaj, me ty, jesëm për e kum gjetë një më të mira. Mes me shku ma gatë. Po ndohmi me të mira, ditën e mira, më është edhe një s'ka. Po më se bën punën ti me bën i thmi, e tani me lidh kom të tuat, edhe ti la. As je që ma thmi unë, as je që ma naj, e që ato tani vjetë e vrasja. Jo në marrë thmion, se sigurimi të jep 200 euro, që për merë të thmion. Ja të qënë në dom, ja të qënë në Gilan, ja të qënë dikun në strehim me ore. Tani kjo shkon, a vrajtën Ferizaj qëtu? Vetë që ja qiti thmion, ha? Për qifi nuk e ka vrajtë, Ma shë se, se një bugëla, të shuhin olke, të njuhin olke, që gruja filonit. Edhe veç stres, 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 një dita bon bof, hajt ditën e mirë, pse këtë në mend. Këtu moment të sekundi është. 10 minuta, mas 10 minuta i pjepishmonit, ai që ka bon. Po, o kry o gjithë kjo punë. Shumë do të me pos se ku është, ka është, ku shumë e keqe ka është. Shumë e keqe ka ardhë, vallaj, me lajme për vete, i kam dy vajza, i kam katër djem veç, kështu që qenë këtë martum. A ka pas edhe atëherë në ai rast çdo rreth vrasjeve mes burrë dhe gru në kohë ma të vjetra? O, gjithë nuk ka pas, o, sa gjithë kanë shku nëpër, nëpër, nëpër orët lëve, të se s'kanë pas kënaqe. Nëpër orët lëve kanë shku. Apo ta rrukë, shka po du me thonë? Po, po. Se s'ka pas ku me fjetë. Dhe me gru sa ku një lirë. Thëmjën tonë s'ke guxu kur me kapë me dorë me qafë. O konë një farë, një farë. Me pa ma mbjetë në konë shumë i madhe. E që ta se e merr gjallin, e merr gruën, e merr qenë, e knaqesh, e pi një kafe, knaqesh me ta. E aja më ta më tradhtu, ose ti me tradhtu. Po... A mendon që edhe rreth kushteve ekonomike po, po ndodhin tradhtiat? Të në rana, të në rana. Ja, ja. Ja, sot kom me unë me pisa të kushë. Po. Ja, sot, ja, sot kom me pos, ja, kur s'kom me pos. Mo dhe ke pos një sok me pita, e ku që gjithë kusht, më një gjendje me thonë një kafe, një sok, një bukë me thonë një drekë, 50 cent një kilo bukë, një herë një, një kafe, një macchiato, një herë merr dy bukë, ta bukë të rënëllë. Ose tash femnat po lypin ma shumë, axhë. Po lypin ma shumë, po... Jo, po lypin kerr t'mirë, shpi t'mirë. E po qato që lypin kerr t'mirë, e shpi t'mirë, qato i bojnë tani ato, edhe qaj që javë ka mu, edhe qatë jetë dhe edhe. E ku mos me vro tani e? Lejen ja kanë nxjerrë, banesën e vetë e ko, më konë qenë punë, gja pet, ma shtojnë të vashën. Po ma shkurt, kushtet të të bojnë, kjo të bojnë pa kushtet. Se do thënë që, po kushtet e këqija të njësë po ko qare pa shku. Jo, nuk ka qashtu, nuk ka qashtu, janë prish. Janë prish në total, unë për veti. Unë jam gjithë ditën qytet, unë i kam qytet në Ferizaj jam rritë. Çka s'kum përjetu, kum pas s'kom, kum pas këtë të mjesë, i kam. Po knaqësi nuk ka qësë. Po nuk ka knaqësi, që atë qikën e kam banesë. Punon qika, fshin, fshin banesën, banesën e fshin. Lo që kam zemë kur të sheh qikën teme të fshinja, po më sheh. Po, po, ma mirë me fshin që aty, e një këtë kolektivi banesës, kënaqet me këta, po më sheh, i ka thmin gjallë qikë, burrin e kemi më në punë për marak, për marak e qenë, po më sheh.